skenar, lojra, dhe unë thash do marr rolin tim në këtë lojë. Shumë raste, por ishte shumë vështirë për të dalë. Është si një tunel që nuk ka dritë. Kështu që po hyra asaj gjëje, do të marrësh parasysh të gjitha. Sepse unë të tillë e bëra lojën time, thjesht doja të provokoja mentalitetin e meshkujve shqiptar dhe pa që nuk ka lëvizur as pak dhe as nuk kemi ndërmend të hyjmë në be, kështu që natyrisht nuk do përshtatesha. U përballa me shumë politika të këqija. Unë kam patur shumë paragjykime, shumë ofendime dhe për këtë doja të flisja të paktën shumë gjatë, për arsye se në vendin tonë ka shumë problematika të thella, për shembull politika, ekonomia që janë më të rëndësishme se sa çfarë bën Arja, sa të dashur ka Arja. Pse jo mor patenta, më fal se pa e përmendin emrin Hatit, Hati Xhes, që është me Shami, tani nuk kuptoj diçka me shqiptarët. Hall unë që jam një femër e zbuluar dhe open mind, dhe hall Hati që është me Shami dhe ka një bashkëshor. Sociale nuk menaxhojnë dot, sepse janë përhapur shumë dhe fatkeqësisht kanë rënë në dorë të njerëzve ignorant. Më falni që po e cilësoj kështu dhe kaq stroç, por kanë rënë në dorë shumë të keqe, në lum dhe hapin adresa fake, mundohen të tulin sa më shumë, të hedhin baltë në figurën tënde, pa i bërë asgjë. Televizionin shqiptar shitet moral i rrem. Kështu që unë s'do e pranoj kurrë këtë gjë. A kemi nga gazetar, prezantues dhe gjithçka tjetër që Arja do donte mos të shinte kur mësuese e bojmë pikërisht atë gjë që ti ja ke inoat? Ka shumë. Vetëm gjellet i them emër mbi emër, po do kursehem pak të kohë. Këtë herë. Kontrata është thjesht që duhet jesh i gatshëm të bësh çdo gjë që të kërkohet, që unë e bëra, dhe për disa gjëra jam penduar, ndoshta e mora vendime nxituar, kështu që nëse do më jepet prapë mundësia nuk do futesha. Arja bën shumë për shoqërinë, është një familjare shumë përkushtuar. E dua mamin, motrën, për babain nuk po flas sepse i kam të divorcuar dhe nuk kam asnjë lloj kontakti. Pra siç e thash, unë jam rritur pa babain dhe dihet që figura autorore në shtëpi është shumë e rëndësishme dhe nga ana financiare, kështu që jam munduar gjithmonë t'ja dal vetë, nuk kam patur nevojë për një të dashur ose një krah, për të investuar. Kështu që kjo është Arja, mundohet të bëj çdo gjë vetë. Mirë apo keq nuk ka rëndësi. Nuk e di jam shef, por do të thoya që thjesht nuk më intereson fare, ja kam dalur vetë deri më sot me forcat e mia dhe kështu, thjesht mund të më shohësh nga ekrani, po më shumë ja. Në Big Brother, kush nuk i pranon ftesat? Bujrum. Çka do bëja? A mendon që do ta trajtojë 24/7? Po, patjetër, sepse unë jam vetvetja dhe nuk shtyrem asnjëherë, por nuk mendoj se banorët do ta përballonin një karakter si unë. Pikërisht nga Kosova nuk kam patur asnjë paragjykim. Dhe jam shumë e lumtur për këtë gjë, jam shumë e lumtur tjetër për faktin që shumë vajza, adoleshente më kanë shkruar dhe më kanë thënë që do doja të kisha guximin tënd, për të isha më e lirshme vetvetja, sepse për shkak të mentalitetit kemi shumë ndrydhje në shoqëri, shumë bullizime, shumë do duaj ndoshta një ditë e tërë për të folur për këtë gjë.
Urojmë e shpresojmë që ju ka pëlqyer kjo rubrikë që sollëm enkas për shikuesit e në zonë.